Sepse ne kemi optimist kryeministri, mo, disa optimistë. Shumë optimistë. Dhe ai komunikon shumë me popullin e tij. Madje tani ka filluar një komunikim të ri online. Po, dhe shumë aktiv madje. Është aktiv, po. I ke shkruar ndonjëherë ti? Unë? Po çati shkruan kam stacion halli, çati shkruan përpara. Ti ke shkruar? Jo, ti jo, më shkruaj tek. Jo, jo, jo. Me dy halle. Po më milet ndjekim në këtë komunikim online me publikun kryeministin shqiptar Edi Rama. E pra dashur qytetar, ja ku jemi në këtë takim për javshëm në Facebook, ku ju mund bëni çfarë lloj pyetje të keni dëshirë dhe unë do ju përgjigjem gjitha pyetjeve. Me radhë, me radhë, do ju përgjigjem gjitha pyetjeve. Kujtimi 1974 pyet: kur do ikësh o Edvini Zi? Blok. Pyetja tjetër, Vera Lezh, vdekësha unë për ty. Vera, të falenderoj shumë, por të lutem shumë mos vdis. Duro deri në 2017-ën, voto për mua, pastaj bëj çfarë dush. Me radhë do i përgjigjem. Jo, ty dhe ty, jo. Atyre që më çojnë pyetje me fotoprofili Salës, Lulit dhe PD-s, nuk do i kthej përgjigje. Dakor, do i kthej përgjigje, do i kthej gjithë përgjigje. Vazhdojmë. Laerti Inter. Nëse. Se nuk heq dorë nga plerat. Ti i vetmi që i do plerat pa sa ata që kanë investuar për t'i sjellë plerat. Pse? Laert, unë nuk e ndryshoj mendimin tim që Donald Trump nuk është opsioni i duhur për shtëpinë e bardhë. Kështu që ndaç pëlqej ty, ndaç jo. Berisha Forever shkruan. Rovë Cali Berisha. Blok. Andi Kamës shkruan. Po këtu e le që era dhe unë me shkryt? Jam një student nga Kamza, student me pretendime, një vajzë nga Shijaku, mori. Humor kryeministrie. Edhe pse kam shtëpinë gjitur me Universitetin e Kamzës, nuk hyra dot sepse me për llogaritën e pikëve që bëri Ministria e Arsimit, nuk e fitoja dot. Nga halli u regjistrova në privat. Mora lek borxh, mirëpo sa u regjistrova në privat, më doli emri në shtet. Tani këta të privatit s'mi kthejnë legët mrapsh. Si t'ja bëj unë? I dashur Andi, është e vërtet që kanabisi është mbjellë gjithandej në Shqipëri, por ne jemi të bindur dhe të vendosur për ta luftuar në mas 90%. Ne do djegim çdo parcel dhe do arrestojmë çdo trafikant deri në gramën e fundit. Nuk të pyeta për këtë. Blok. Iku dhe ky. Landi motoristi shkruan. E do hape derën se të kam sjell pizzën. PS, pizzë speciale. Sadetja nga kombinati shkruan. Po pas keni ardhë gjithë të sot. O ti quno dhe i folesh atjeri on velis, se në për Instagram e del të përqafu e përqapuf dynjon, kurse neve që qisim buk në gojës të shqit fara në rrug, na përzen si ku me qenë klysh qeni. Ma morën burin dje, ma prun darke, kishin vu tap të vertë ke veshi si qenë rrugë. Mirë që s'na lenë me bëbo lek, po tani s'mledot as burri me barë. E dashur Sadete... Sadete e Satom.
E dashur më thot veç burri mu. Mirë pra sa dete blok. Gimi Love shkruan, çfarë po bën me punësimin se keni thonë 300.000 vene pune, por kanë shku 300.000 herë ke zyrat e punësimit e më thonë po të një të mpytje. Më thuj për këtë do votosh të them kur do filosh. Gimi nuk është as pak e vërtet, ajo që thua ti, sepse ne kemi bërë këtë vit rritjen e rrogave nga 10% deri në 50% në varësi të kategorive. Kështu që ti që i pa punë do fitosh shumë. Gjystja Babru. Edhe kjo këtu. E kam burrin shumë shëmtut. Po më gjetë i burrë të mirë, kom për të dhonë vetë shty. Votën. Që që mi gjystë se na tremë. Aleksandri ka shkrujt greqisht, unë nuk e di që ka shkrujt greqisht, po ja kthej Shqip. Ky është Akropoli në vitin 1600, dhe në qoftë se do diçka edhe më të hershme, kjo është Janina plot me shqiptar 1800. Nazmiu Juventus. Edo, ku e mush makinën t'i lale, se ne tjerët s'po dim që a karburant i hedhim. A shash i mirë? Keq, po ti me tenderat? Po ti mirë me lekët? Po ti mirë me bëmbytit? Po ti mirë me meksin? I t'fale nga bëmblushi. Blok, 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 blok. I më bloku Facebooku!